Tre shenjat e më poshtme, për shkak të ekstroversionit të tyre dhe për shkak se janë njerëz pa komplekse, ose që undot të flasin para se të mendojnë, zakonisht konsiderohen si më të pasjellshmit, pavarësisht nëse janë burra apo gra. E nisi me dashin. Dashi për shkak të dinamikës që e zotëron, është ai që do t'ju tregoj gjithçka. Nëse e keq kuptoni, ai do t'ju sulmoj dhe do të predikoj se sa prekse jeni, duke përdorur ndershmërinë e tij si justifikim. Nuk është faji im, thashë të vërtetën. Sigurisht, nëse ju bënet të njëjtën gjë me të, ai ndoshta do të keq kuptohet më keq se ju dhe do të ulet në cepin e tij. Por dashi, për shkak se është për herë më homuar në shkollën fillore, do të jetë kokfor dhe do të kaloj atë dhe herën tjetër do ta kujtoj dhe ndoshta do të jetë më i mbledhur. Binjakët, këtu bëhet fjalë për liderin e këtij grupi. Binjakët thonë shumë, por mënyra se si e thonë, të bën të mendosh se po bën shaka dhe nuk e thotë. Gabim. Binjakët kanë reputacionin se janë ndoshta shenja më ekstroverte që ekziston. Një binjak është i këndshëm dhe i shoqërueshëm, për sa kohë që nuk ju pëlqen ose nuk ju duket lehtësisht i mërzitur. Nëse një binjak nuk ju pëlqen, ata do të bëjnë gjithçka për t'ju bërë të ndiheni rehat dhe nuk u intereson nëse ngriheni dhe largoheni duke qarë. I vetmi ndryshim është se ai nuk do ta bëjë këtë me argumente dhe egoizëm si dashi. Shigjetari është mjaft i ngjashëm me dashin, por edhe me binjakët. Ai ka ekstroversionin e një dashi. Do me thënë, ju thot drejt dhe qesh me reagime tuaja, por gjithashtu nuk i intereson. Si binjakët, nëse jeni ke shkuptuar apo zemëruar. Shigjetari është ai që thot shumicën në fjalëve të pista, pasi flet pa filtra. Edhe nëse do ta vendosësh atë në vendin e duhur, ai që vetëm do të shikoj dhe do të qesh me vështrimin pyetës që nën të kupton, nuk e kuptoj shpërthimin tënë.